Tre minatorë u asfiksuan në një nga galeritë e Martaneshit këtë të martë. Ata u dërguan me urgjencë drejt spitalit të Bulqizës për ndihmë mjekësore. Ngjarja që përpaksa nuk përfundoi në një tragjedi ndodhi rreth orës 12:30 minuta. Tre minatorët ishin duke punuar në galeri kur njëri prej tyre që po saldonte u asfiksua. Në ndihmë të tij shkuan dhe dy punëtorët e tjerë të nëntokës, por pa mundur të japin ndihmën e parë pasi dhe ata shfaqën probleme me frymarrjen. Tre minatorët u nxorën nga kolegët e tyre në gjendje të rëndë për jetën. Shkak për ngjarjen, dyshohet se u bë gazi i çliruar nga gjeneratori që përdorej për saldimin.